Kryetarja e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj shprehet se është e papranueshme që një vendim i kushtetuesës të mos zbatohet nga kuvendi. Deklarata u bë gjatë një interviste për zërin e Amerikës, teksa kërkoi zbatimin e tij. Është një pyetje në fakt e përsëritur për gjykatën dhe për mua personalisht në daljet e mia në media. Është vërtet një situatë pazakonte dhe e pamundur që të ndodhë në një shtet demokratik. Unë kam përmendur dhe herë të tjera, vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të zbatohen dhe zbatimi vendimeve të gjykatës kushtetuese përbën në fakt zbatim të vetë kushtetutës. Kështu që fjalët janë të tepërta për të dhënë një mesazh më tepër për tek saj që unë sapo thash. Çdo vendim duhet të zbatohet. Nuk ka një rrugë tjetër, nuk ka një mekanizëm tjetër, dhe arsyeja pse nuk ka një mekanizëm tjetër është sepse është e pamundur të imagjinoj që të mos zbatohen vendimet e gjykatës kushtetuese. Kështu që nuk mbetet shumë për të interpretuar në këtë moment. Duke u ndalur tek akuzat nga opozita për anshmëri në vendime, Zaçaj u shpreh se është e drejtë e mendimit, por që nuk pranon të komentojë më shumë. Kryetaria e kushtetueses u shpreh se gjyqtari flet me akte e vendime. Po ashtu, ajo shton se çdo vendim merret në sajt të provave dhe dokumenteve të paraqitura.